Vëllai thot, Allahu zonat të që do, dhe ja pëngën ozimit e ti që do. Atëherë ku është përgjësia një njët, në qofë se gjithë gjënë është ndurët Allahu. Apo këtë deshëm. Duhet dim se kaderi ka kaluar, kur themi kader, duhet kemi parasysh atë punë që është ndërtuar mbi dijen e Allahut. Dhe për dijes e Allahut është që di gjërat pra se të ndodhin. Që di gjërat pra se të ndodhin. Dhe nuk mund të shpjegohet ndryshe kaderi pa u kthyer tek dija e Allahut. Se në qoftë se Allahu madhëruar nuk do të dinte gjërat pra se të ndodhin, do brazohej kështu njeriu me Allahun. Po, fillusi. Mirë se është fillusi, por edhe gjërat i din para se të ndodhin. Dhe thot profeti sallallahu alajhi wasallam, gjëja pa që ka krijuar Allahu, është ka krijuar lapsin. Pastaj ka thënë shkruaj që do të ndodhë deri ditën e Kiametit. Që do ndodhë prej kujt? Prej vetes ti apo prej dijes së Allahut? Çka ka shkruar lapsin? Nga vetja ti? Nga dija e Allahut. Nga dija e Allahut. Dhe kaderi ka kaluar në atë fazë që quhet faza e dijes së Allahut. Dhe Allahu madhëruar ka shkruar atë që di. Dhe kjo nuk e pengon robin nëse shkruan Allahu atë që di, nuk e përdor, nuk e pengon robin pra që të ketë përgjegjësinë asaj. Se nëse unë di se çfarë do bësh ti nesër. Nëse puna jote është e keqe, faja është imja apo yti? Ose po e them ti se ky bën fytyrë. Kush faj? Ai ti që ka bën apo unë që kam ditë? Shumë thjesht. Faj, është ja ti që e ka bo, apo unë që e kam dit? Po, caktimi, është caktim, po ka caktu atë që ka dit. Se nuk është kaderin kundështim me caktimin Allah, me dijen Allah. Nuk ka shkrujt Allah atë që nuk ka dit, po ka shkrujt atë që ka dit. Shika, mësë fëtë shumë thellë ti. Mjafton dish që Allahu di çdo gjë. Pra di çu thon dietar. Di atë që ka kaluar. Atë që është dhe atë që do vijë. Dhe di sikur pra atë që s'ka ndodhur, sikur ndodhte si do ishte. Këto katër fjalë përfshin dijen e Allahut. Që nuk brazohet asë një përgjërisat e timet. Dhe mbështetën në këtë dije, është nërtuar dhe kaderi. Kaderi Allah. Dhe kush kapët pas të dy gjërave, e di shumë mirë që një ju ka përgjësin vetë, nuk ka pra përgjësia është e ti. Dhe nuk ka, pra nuk është kaderi a i cili, më thanë, ja heqë përgjësin në robët. Kaqë për këtë pyqje, besoj se mjaftën.